Më mbroma dashur miq, sot Edi Rama ka bërë ftesë opozitës për diskutuar. Kur do flasim, thot Edi Rama? Ne do flasim, zotri, kur ti të anullosh projektin, ne do flasim kur tut këtë zgjedhje të lira dhe ndershme, ne do flasim kur parlamenti tjetë i shqiptarve, pra ne do flasim kur ti të shkosh para drejtësisë, kur ti të veshën ato përzyrviqe dhe të shkosh atje në burë, dhe të e do flasim në. E dyta kam dhe diçka për zotin Luke Fleckenstein, se kam bindjen që edhe mund tjetë ngatruar pak. Zotin Fleckenstein, ky Nietzsche jon nuk është filozof se e Nietzsche juj. Ky Nietzsche jon është narkotrafikant. Se mos e ke ngatruar që për të Nietzschen që flasim tu, të abdyleve, është filozof, kjo është narkotrafikant, zotin Fleckenstein. Dhe unë kam bindjen që Bashkimi Evropian ka vlera si liria e votës, ka vlera si liria e fjalës. Dhe është kjo arsyeja pse qytetarët shqiptar duan të jenë Bashkimin Evropian, që të kenë këto të drejta. Ne nuk dimë që në Bashkimin Evropian të jetë normale që një narkotrafikant vendosi se kush bëhet deputet. Ndaj, ju kërkoj më shumë seriozitet dhe mos gatroni Nietzschen. Ky këtu është Nietzsche i drogës, jo Nietzsche i librave, jo i leximit. Ky është Nietzsche i cili është marrë me trafikim armësh. Ky është Nietzsche i cili ka futur drogë në shkollat e qytetarëve shqiptar. Ndaj bëni më serioz dhe jepni deklaratat që duhen, mos bëni shërbime ndaj organizatave si ajo e George Soros. Ktu zotri ka ikur koha kur një organizat vendoste fatet e qytetarëve shqiptar. Tani këtu është koha që qytetarët po kërkojnë të drejta dhe tyre legjitime, si që janë e drejta e pronës në rast parë. Ky projekt të kunaza po i heqë drejten e pronës qytetarëve shqiptarë, po ku mund ketë vend demokratik që ose qytetarët nuk kanë drejten e pronës? Si mund e që një aferë korruptive si puna kësaj këtu të vazhdoj të jetoj si projekt, po që ka trua shpijat e qytetarëve pavarësisht korupcioni që është marrë vesh anë mban botës? Ndaj, duhet kemi parasysh, kur flasim duhet kemi parasysh se çfarë ka ndodhur. Nuk mund të rrim dhe të shofim gjithë ditën e RTV-n dhe të vini pasaj dhe t'jepni lajme. Po deshët, ajde t'ju japim i digital gjithë dhe qipni dhe televizion e tjera. Nuk mund të merem fjalet e rilindjes, deputetve të rilindjes dhe të Edi Ramës, edhe të t'i thoni dhe t'i përsërisni ju. Të bëheni më serios. Këtu, zotri, jemi në një kriz. Po e vërtet, ashi kjo kriz nuk ka ndodhur. Sepse t'jeshtu dojgjën mandatet. Ky vot ka 6 vite në kriz. Si nuk që i kam kriz një vënd që s'ka gjukat lartë, si nuk që i kam kriz një vënd që nuk ka gjukat kushtetuse, si nuk që i kam kriz një vënd ku vilet prona publike, si nuk që i kam kriz një vënd ku kërkohet që me projekte korruptive që ka trojnë shpijat e qytetarve. Djega e mandatet e zotri ishte efekt pikërisht i kësaj krize, për zgjidhur krizën, se unë nuk mundet, asë unë dhe asë kush, nuk mundet të zgjidh krizën politikisht kur ka rënë sistemi politik. Unë mund të zgjidh krizën, qytetarët mund të zgjidhin krizën, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, çdo shqiptar mund të zgjidhë krizën në qovë sa ta bashkohen me njëri tjetrin. Dhe t'jeni qartë që shqiptarët janë më bashkuar se kur, dhe në qovë se zbesoni fjalët e mia, hapë një sytë e televizorin datën 5 mars, ku do t'i shihni gjithë qytetarët shqiptar për ballë parlamentit. Dashur miq, që t'jemi qartë, pse doli sot, po mund t'ju them edhe ish kryeministër, se tani kryeministër vetëm i Spiropalit ka ngelur, kryesë se është kryeministër asnjë tjetër. Ky zotria që kërkon të bëj ftesë sot për dialog, ka një arsye pse. Arsyeja është e thjeshtë, sepse po i dridhen këmbët nga uragani që do tjetë natën 5 mars për balë parlamentit. Po i dridhen këmbët nga uragani që do të shëmbi krimin e organizuar parlament. A i e di mirë sot që a i gazi nuk do t'i bëj punë. A i e di mirë sot që nuk do t'ket vrim mirë ku t'futet. A i e di mirë sot që shqiptarët janë më të irrituar sot se qishin dje. Përshka këto ofendimeve të gazit, vjedhjes që ke bërë ti 6 vite. Ndaj, ky sot vjen dhe thot, hajde të dialogojmë.
Jo mërë zëtri se ne nuk bëjmë negociata me krimin organizuar. Dhe jetiku pone e krimit organizuar. Jetiku mbari i krimit organizuar. Ne nuk bëjmë negociata me krimin organizuar. Ne dhe zëtri kemi marrë një vendim. Është një vendim pakthim me qytetarët, për qytetarët, deri në fund, me çdo çmim, të gjithë bashkë, dhe këtë do të aprovojmë me datën 5 mars, 9-10, apo kur do që të mbledhësh ti parlamentin, do të ta vërtetojmë për balla ti parlamentit i kriminuar. Datën 5 mars, zotri Keko, jetë dilë në deklarat, jetë të reqen, hapi rrugë zgjidhjes politike, që shqiptarët shkojnë shtëpi, anullo këtë projekt, thënë keq, këtë projekt i cili po bën genocid, këtu të kunaza, anulloj e urgentisht këtë projekt, në të kundër zotriti të vuash pasoja. Kam dëgjuar këto dit në studio televizive që flisnin, jo po qytetarët po bëjnë dhum, jo se qytetarët janë shumë të irrituar, jo po do të ketë konflikt civil. Zotrin, në këtë moment ku jemi sot, qytetarët kanë të drejtë të bëjnë çka në dorë për të bërë, sepse po i cënohet e drejta e pronës, po i cënohet e drejta e fjalës, po i cënohet të gjithë drejtat e lira për të cilat ta qytetarë kanë luftuar, për të rëzuar këto regjime dhe në asnjë moment absolutisht jo, Partia Demokratike nuk do vinë pushtet, as Lëvizja Socialiste për Integrim, as një parti politike nuk do vinë pushtet, pas zgjedhjet lira dhe të ndershme. Nuk po kërkojnë pushtet. Qytetarët nuk po dalin protest që të vinë një parti në pushtet, po dalin për zgjedhjet lira dhe të ndershme. Dhe është vetëm një rrugë dhe mënyrë se si mund krijohet shtet. Është vetëm një rrugë dhe mënyrë se si Shqipëria mund shkojnë Bashkimin Evropian. Po për gjithë ata që thonë, po shkojmë konflikt civil. Zotri vetëm këtu që po e çon vendin konflikt civil, është ky njeri që nuk pranon të rriqet. Është ky njeri i cili nuk pranon të rriqet derisa të vjedhë edhe centimetrin e fundit të kësaj toke. Ndaj, unë do bëja thirrje çdo qytetari që në datën 5 mars të jetë përballë parlamentit, por të vinë të përgatitur, sepse nuk kemi përballë politikan, nuk kemi përballë kryeministër, nuk kemi përballë qeveri, po kemi përballë kumbarin e krimit organizuar dhe i qeveri kriminale. Ndaj u ftoj gjithë datën 5 mars të vini për t'i dhënë atë që meriton ai parlament i drogës, që e dini vetëm ju e dini, vetëm ju e keni fuqinë për t'i dhënë atë që ai meriton. Ndaj datën 5 mars, ju dhe çdo qytetar shqiptar përballë parlamentit për ta shkulur një herë mirë krimin organizuar nga ai parlament i cili nuk përvajson asë një qytetar shqiptar, po përvajson vetëm narkotrafikantët. Faleminderit.